Në raportin e fundit të publikuar nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, thuhet se rritja e emigracionit po dobëson ekonominë shqiptare. Në vitet 90, emigracioni pati një ndikim pozitiv sa i përket ekonomisë, por sot po vërehet një zbeje e këtij ndikimi. Kjo, pasi klima e biznesit në vendin ton nuk i favorizon shqiptarët që të investojnë. Eksperti ekonomist Sherif Bundo, në një intervistë për Channel One, u shpreh se emigracioni po shkatëron Shqipërinë dhe sidomos largimi i të rinjve. Për Bundon, efekti pozitiv i emigracionit është prishur, ndërsa politikat në vend po vrasin dëshirën e qytetarëve për të punuar. Në vendin ton, emigracioni në fazat e para të tij, pra në kohën kur ekonomia shqiptare u hap dhe në një farë mënyre njerëzit e kërkuan me ngutë emigracionin, shërbeu si një valvul që shkarkoi gjithë presionet e brendshme dhe pakënaqësitë e brendshme të ekonomisë, por shkarkoi njëkohësisht dhe zgjidhi edhe pamundësitë ekonomike të shqiptarëve për të zgjidhur problemet e tyre brenda ekonomisë shqiptare. Ndërsa, më vonë, në qoftë se ky fenomen vazhdon të rrjedhë në mënyrë të vazhdueshme, atëre nuk ka nevojë për të pasur aftësi të ralla në njohjen e ekonomisë për të konkluduar që emigracioni që rrjedh pa ndërprerje është një shkatërim i ekonomisë vendase. Po vazhdon të largohet rinia, që do të thotë vendi ynë ka një disproporcion midis strukturës së shoqërisë. Ne themi që një pjesë e madhe e rinisë u largua, por nëse vazhdon të largohet rinia, që është shtresa më aktive e shoqërisë, atëherë ky fenomen është shqetësues. Është detyrë e politikë bërësve që të kthejnë në shpresën, që të stimulojnë punën, që të ringjallin dëshirën për të punuar në vendin tonë. Bundo gjithashtu pati edhe një mesazh për kryeministrin sa i përket fushatës së këtij të fundit për inkurajimin e biznesit në vend. Shkallët tatimore që paguajnë bizneset shqiptare mund të jetë relativisht më ulët nga ajo që paguajnë, por ne bëjmë një gabim fatal në këtë lloj krahasimesh dhe në këtë lloj le të themi demagogjish. Ne krahasojmë elemente të veçantë që na interesojnë ne për të treguar që këtu të ne punët e cinë mirë. Po e bën krasimin bëhet plot. Dhe të thosha kryeministrit që të jetë me këmbë në tokë. Dhe kur i bën krasimet, ti ketë krasime racionale, ta ketë arsyetimin racional dhe të bëj një analizë minimale. Një analizë që ti marë në kompleks faktorët. Të pyetur nëse emigracioni po e ndihmon apo jo ekonominë shqiptare, qytetarët janë të ndarë në dy grupe. Emigracioni në përgjësi në gjitha vendet bota shkatërën, se ikja popullësisë ndikon përkeq në ekonomi e një vendi. Po në kjo si vesojnë janë shkatërusisht? Nimot. Po ndimon, po edhe po e shkatërën. Ne ata që dimë për shumë, fëmijë tanë, në ndimojnë, këshu që ne, për ne eshte shumë në regullë. Po, e ndimon shumë edhe ne duhet t'i kursejmë ata që silin ata. Juve keni njerës jashtë? Po, kam dy fëmijë. Ata investojnë më shumë këtu, apo investojnë edhe jashtë? Po, njerin, djallin e kam refugjat, po, qubur e kam mirë, këtu me... Investojnë atje? Atje janë, ashtu, këtu nuk... Akoma, s'kanë mundësi. Më herët, në raportin e Transparency International, Shqipëria u radhi disa vende pas, sa i përket luftës kundër korrupsionit dhe problemeve me ekonominë.